Floksi shtuar i lëvizjes në hyrje të pikalimit kufitar të kapshticës është regjistruar mëngjesin e kësaj të shtuna. Policia kufitare njofton se ka marrë të gjitha masat për të përballuar situatën dhe për të shmangur vonesat në procedurën e emigrantëve. Aktualisht, policia shqiptare po punon për kapacitetet maksimale. Në pikën kufitare të kapshticës është shtuar fluksi emigrantëve shqiptarë që hynë në vend nga Greqia. Mësohet se nga ana e policisë tonë kufitare janë marrë të gjitha masat për të përballuar situatën dhe shmangur vonesën. Aktualisht po punohet me kapacitet maksimal me 5 portele në hyrje dhe procedurë të përshpejtuar deri në normalizimin e situatës. Ndërkohë funksionojnë 3 portele për daljen e udhëtarëve nga vendi ynë në drejtim të Greqisë. Gjatë të premtes në kapshticë janë regjistruar mbi 6300 hyrje të shtetasve shqiptar dhe të huaj dhe rreth 3500 dalje. Po ashtu fluks ka pasur dhe në pikën kufitare të Qafthanës. Muaj gusht shënon dhe numrin më të madh të emigrantëve që vijnë nga Greqia për të kaluar pushimet pranë familjeve të tyre.